Mirëmbrëmje, mirëserdhe të kanalin tim. Un jam Eda, edhe sot po ju sjell videon më të kërkuar në kanal, që është My Makeup Collection. E di që më keni shkruar shumë dhe keni kërkuar shumë këtë video, dhe më në fund do t'ju tregoj të gjitha produktet e mia të make-upit, të cilat i keni parë pothuajse të gjitha, sepse jam munduar që të ketë varietet në të gjitha videot e mia, kështu që shumë nga produktet do t'jenë plotësisht familjare për ju që më ndiqni. Nëse jeni të rinë në këtë kanal, bëjni like videos edhe subscribe për të bërë pjesë e familjes së Lunar Clips. Gjithashtu ju pëlqen ky make-upi, është pjesë i një nga serive që po bëj në Instagram, kështu që më ndiqni tek Instagrami im. Edhe për t'ju them për make-up collectionin tani. Unë e kam vënuar filmimin e kësaj video, sepse, si që kam shpjeguar në komente apo në DM, nuk kam atë the vanity-n apo atë dhomën që unë do doja të kisha, apo që ndërrojmë të gjitha të kemi, atë mobilje të bardha të bukura, për të organizuar make-upin ashtu si duam edhe në mënyrën më të bukur të mundshme, që edhe na kënaq kur e shojmë. Kështu që për momentin unë nuk kam hapësirën edhe jam në një shtëpi që lëviz, kështu që kam një mbajtëse komplet të thjesht plastike që thjesht kam vendosur çdo make-up të mundshëm dhe ajo është bërë shumë e rëndë tani, por në një mënyrë ishte pak më lehtë për t'u lëvizur. Me make-upin dhe produktet jam plotësisht e kënaqur edhe jam në një pikë që them nuk dua të blej asgjë sepse kam çdo ngjyrë pothuajse përveç jeshilet. Jeshilet më mungojnë. Kam çdo ngjyrë edhe pothuajse çdo produkt që doja të kisha. Kështu që për këtë jam shumë e kënaqur. Ndërsa për pjesën e organizimit është kështu një kaos pak a shumë, pak i organizuar, sepse normale, nuk mund t'i kem të bëra mal, por do t'i tregoj, kështu që ndër edhe diçka tjetër, se gati harrova. Përveç se do t'i tregoj produktet, që mos t'i shumë boring, do të bëjmë bashkë edhe një tip declutter, që quhet ndryshe të kalosh të gjitha produktet dhe të heqësh produktet që nuk të pëlqejnë më, ndoshta diçka që është e vjetër dhe do ta hedhësh, diçka që të pëlqen po ke kohë që se përdor, edhe ndoshta kam diçka tjetër që më pëlqen më shumë, dhe thjesht dua ta largoj nga koleksioni për të edhe të liruar vend. Kështu që unë këtë e bëj shpesh, edhe të gjitha produktet që nuk përdor, që janë akoma në rregull edhe mund të përdore, sa i ndaj me shoqët apo me njerëz të familjes. Kështu që të procesat ta bëjmë bashkë, që mendoj do të jetë shumë lezetshëm, se mua pëlqen shumë ti shoh këtë video edhe me siguri dhe juve. Kështu që ngjeta duke thënë kështu që kalem tek videoja. Dhe voilà! Ky është koleksioni imi make-upit. Si që shikoni, është një rëmuj e gjallë, por të them të drejtë janë çdo gjë e organizuar, thjesht në këtë pamje duken të gjitha rëmujt. Si që thash, kam dy mbajtëse plastike me sirtar. Kam patur këtë që në fillim fare kur nuk kisha asnjë lloj make-upi. Pastaj më desh të merrja edhe një tjetër. Doja të kisha diçka druri e tjerë, po duke i lëvizur, nuk është fare praktike, duke i lëvizur shtëpi dhe me thënë, kështu që kam këto. Teknikisht, këtë ja kam në Hermes, ato që ja kam blerun, edhe këtë kam, kjo është e imja, por ja kam zaptuar vendin gjithsesi dhe teknikisht Hermes janë vetëm tasi këtu, gota me furçat e veta, të cilat ja kam larë, se i kështë lënë pisë për momentin që ka ikur, po sigurisht të marrë nuk e dinte që do ndodhë të karantina. Këtu kam parfumet e mia. Ky është një parfum i Jean Paul Gaultier, dhe kam në fund. Është aromë mjaft e fort. Është një nga parfumet më të vjetra që kam, dhe kur e nuhas, gjithmonë më kujton në adoleshencën time dhe ekskursionet. Kam këtë që është, nuk ka qenë imja, po ka një aromë shumë të mirë. Edhe është si myshk, edhe më pëlqen thjesht ta nuhas, jo ta hedh, është shumë e rëndë, është Tom Ford Noir. Më pëlqen kutia, në fakt dhe unë duke, nga që kam bërë gjithmonë foto produkte se dhe më pëlqen shumë e kam shumë vështirë të hedh gjëra. Ky është parfumi im preferuar, i Avon Sensuel, i cili nuk mban fare në trup, po më pëlqen shumë. Kam parfumin tjetër, si quhet ky? Gianfranco Ferrero, nice. Një Avon Lac, kjo është një me një teniste bashkëpunim. Avon Truth është parfumi i preferuar, që nuk mban fare gjithashtu, nuk e di pse vazhdoj dhe i blej, po është bashkëpunimi me Eva Mendes. Kam këtu dy produkte shumë të bukura për cilat më pëlqen paketimi, që është kjo Marc Jacobs, që e kam marrë te Cristela Cosmetics, dhe Kikon që më ka sjell shoqja ime nga jashtë. Ky blush më pëlqen shumë këto të dyja dhe i lë këtu. Kam këtë parfumin e Naomi Campbell, i cila se ka shpoja ku ka të shkruar Naomi Campbell. Ka një aromë mjaft të mirë, e kam marrë tek Rossmanin.
Dhe kjo këtu është një aromë ambienti. Kështu. Okej. Këtu si që shikoni, kam përdorur këtë kutin, si që nuk e thash më duket. Gjdo kuti, ambalazhi që mua më bje në dorë, jam kështu, oh, mund të luaj si puzzle, Tetris, tek make-upi. Kam vendosur këto plurat që kam, që përdorë për make-upet të ndryshme. Këtu kam disa gurë. Dhe kjo është edhe një gjithë që kam përdorur për gjërat e ndryshme tek make-upet, që gjithë keni menduar që është alumin, është kjo një gjithë. Po ju të rëgët e gjitha sekretet e mija. Këtu kam këtë mbajtësën plastike, kam të gjithë eyelinerat e mi, edhe këtu tani, si që thash, duaj që të hejtë që më të gjëra, kështu që... Po mundojmë të flasë qik shpejt, kam këto, kam lip liners, i kam të gjithë linerat të cem të drejtë, se s'kam shumë, po asë nuk kam ku ti mbaj, dhe dua ti shop kur ti përdor. Tem të drejtën këto penelat, okej, kjo punoka, këto penelat të si kur si përdor shumë edhe më thahen, kjo L'Oréalit, dhe kjo punoka, okej. Këto kur i lë shumë ko, këto punojnë pastaj. Kjo është eyelinerimi preferuar, me maj... rrethore, që nëse keni pyetur vetën se si kam bërë unë ato pikat, është ky, nga Avoni, quhet The Big Dot Liquid Liner. Okej. Ka ardhur me këtë në fakt, do ta hedh, po hedh të paketimin se ka zënë vend. Ky është një eyeliner nga Smashbox, them të drejtën, një nga The Biggest Disappointments ever, po që si do ta ruaj për do një make-up. Për hapet, ja sa për vendosa dhe për hapet me një herë prit. Okej, po mendojmë të bëj fokus, po. Maskarat e mija që po përdor momentalisht janë këto të dyja, mi keni parë, edhe kjo do me thënë që është me ngjyrë. Qëfar dua të heqë unë nga këto këtu eyelinerat, kjo eyeliner është një eyeliner blu shumë i bukur. Po i erët, edhe nga njëherë këto të erët ato dalojnë që është blu, por është nice. Këto blun ma keni parë, është i Kikos. Shumë i bukur, këtë pak të nështë i ndezur, edhe shumë i veçant, edhe në fakt fix me një gjyre manikyrit tim. Të vërtet të heqë nga këmë, e di që duat të heqë saj gjera, wait. Okej, ja, këtë për shumull duat të heqë, di që kam, okej, dhe këtë. Kjo është një lapë si Golden Rose Blue, do të heqë, do të japë dikujt nuk e di, po të në drejtën e kam prej shumë kosh, dhe sa doj që këtu duket shumë bukur në sy nuk shkruan fare, sepse do shumë presion. Ky është edhe lapësim i buzëve më i blerë dhe i përdorur, është kjoj Flormarit 201-shi, me siguri ju përqen dhe juve, si që shikoni, ka një ngjyrë shumë të bukur, por kam baruar, po thuaj se kështu që do të hedhim. E po, këtë, my biggest disappointment, po do të fusë në një video, me siguri ka ikur gjithë shkrimi, ky është një eyeliner i Colourpopit, i cili... shumë i bukur tip gjeli për pjesën postë syve dhe unë kam përdojrë 2-3 herë dhe pastaj ka humbur, do më thënë ishte aje që butë sa pjesa kremoze është të zhdukur fare dhe pëthoj se kam hargjuar 10.000 lek në të dhe kam përdojrë 3 herë dhe u iku. Baj, njësa lapsa buzësh, katris, njësa që asë nuk e dje vetë, kjo Deborah Milano e kam besmarë në Itali edhe është një jumbo shumë i madhë portokalli që nuk e ndi se për qëfar së më duhet, do të hedhe dhe këto. To janë lapse, tani këtu kam, ose e para njëherë, jo para, po e 500 në këtë video është që duke imbajtur produktet kështu lartë, marim pluhur, edhe nuk kam që bëj, unë i kaloj, mundohem t'i pastrej sa më shpesh, për momentin janë këshu në mesin e pak pluhur disa të pastra. Këtu kam të gjithë lip glossat, se di... Ja të shonë nëse arrit ju bëj një zoom. Këtu kam të gjithë glosat. Kam këto të dyja të elf që i keni parë. Kam këto nga Colourpop, që janë disa labela dhe disa këshu si matte lips. Më përqenj shumë. Këto të dyja nga Kiko, numri, ku që janë numri 20 dhe numri 09, 20 dhe 09. Këto
këto që i kam veç, kjo është një liquid lipstick nga Flower Beauty, një label nga Clinique, label nga Smashbox, edhe kjo si Velvet Lip nga NARS. Ky, të preferojt e mi nga këto, dëmë thënë është kjo dhe Clinique. Kam këto të dy të fentit, por nuk e di pse pas ka lëshuar pak kjo, ndoshta nga ngrohja temperaturave, kështu që më duhet ta pastroj dhe po e nxjerr më njan. Kam këto tre labelat nga Avon, ky është i të dukshëm që e përdor për çdo buzëkuq, ky më pëlqen shumë dhe këtë vendos në një herë. Kam këto dy liquid catsuit, janë lip glossa të Wet n Wild, më pëlqen shumë. Ky është Sand Nudes, ndërsa kjo është Chic Got Real, është rozi dhe janë shumë të bukur, shkojnë me çdo laps, më pëlqen shumë shumë shumë. Tjetër të veçantë kam mendoj që kanë mbetur vetëm këto të dy, 3CE lip tint, shumë i bukur i kuq që jemi preferuar, dhe ky liquid lipstick nga Gabrini, i cili është edhe ka i pari fare që kam bler dhe akoma është super lipstick. M'pëlqen shumë. Këto janë lip glossat që kam, kam këtu edhe aplikusin e qërpikve të Reganës, Regana Beauty, të cilën e lë këtu anash për lehtësi marrjeje. Këtu anash kam këto produktet e Colourpop. Kam këto tre highlighterat, ky është Flexitarian, highlighteri më blinding që mund të shikoni ndonjëherë. Ja u kam treguar në shumë video, domethënë. Ky është bashkëpunimi i Kathleen Lights me Colourpop në koleksionin Zodiac, ky është On The Cusp. Dhe këtë do ta nuk do ta mbaj më në koleksion sepse është pak e errët për mua. Të bëj swatch. Është pak e errët, kështu që do t'i jap dikujt, do t'i gjej një shtëpi të re. Ky është highlighteri Over The Moon. Këtë e kam, jam menduar 500 herë ta blej mos ta blej, ta blej mos ta blej dhe pastaj e bleva si përfundim. Nuk ishte ajo çka un kërkoja, mendoja që ishte ndonjë super shkëlqim, por e ka e bën punën e vet. Pra është kjo roza, nëse e shikoni. Shumë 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 e bukur. Edhe me shumë xixa. Mund ta vendosni vetë tek syt edhe është gjë shumë e bukur e veçantë. Tani këto të dyja do t'i mbaj dhe po i lë këtu ku e lash Flexitarian. Flexitarian do ta lë, nuk kam gjetur ndonjë vend tjetër, po po i lë aty për momentin. Këto janë the Super Shock Shadows që kam. U kam edhe një highlighter tjetër, prit. Më desh të ndroja baterinë. Ku ishim? Ishim tek Super Shock Shadows. Kam më këtu, ja. Janë të bërë gjithë pluhur. Këto janë dhe Super Shock Shadows që unë kam. Edhe kam këtu Super Model, i cila kam baruar dhe më duhet ta hedh. Kjo është ngjyra Bready, edhe ngjyra e parë që kam marrë nga Colourpop. Është një ngjyrë rose matte, po të them të drejtën nuk funksionon më dhe do ta më duhet ta hedh. Është produkti im i parë i Colourpop. Ishte shumë e mirë. Faleminderit që më plotësove ëndrat e mia për të patur një rozë mat. Një rozë të ftohtë mat. Të tjerat janë, kjo është ngjyra I Heart This, shumë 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 e bukur, një metalike. Tani ose bëj dot swatch everything, po. Nice. Është një metalike. Në fakt këto janë çik të vjetra dhe ndoshta pas momentit i hedh të gjitha se s'po përdor më. Por këto të dyja i kemi përdorë në mënyrë të vazhdueshme. Kjo është nuanca Twitter Padded, edhe shkojnë është kjo shifti bukur gold me roz, shumë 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 i bukur. Unë duat bëj një video në fakt me produktet më magjike që kam, më shkojnë në komente nëse ju përqen si ide, të tregoj të gjitha produktet që janë shumë të veçanta, me dzidza, etjer, etjer. Kjo është frogu që përdorë e në gjitho make-up dhe prandaj duket ka shpis se ku nuk ka qënë dhe si që shikoni po të cëptohet. Kjo është ajo roza me dita që shihni në çdo foto të Hermes apo kur shihni mua me një make-up super roz. Këto janë tre produktet Super Shock Shadow që po mbaj. Oh. Okej. Okay. Kam dhe highlighterin e Pixit by Petra. Është i ngjashëm fakt me atë të Colourpopit On The Cusp. Po, këto e kam të ri, ka ardhur kështu si i thërmuar dhe e kam ripresuar. Do të mundohem ta provoj gjatë verës, nëse do kemi plazhe dhe verë si vjet. Dhe pastaj do shoh, nëse se përdor pastaj do t'ja jap dikujt tjetër. Këtu kam disa buzëkuqe dhe
glosa në një tjetër. Atëherë, këtë të pare njërë që duhet ta heqë, po nuk e kam heqë se dje që do bëja këtë video. Kjo është Catrice Lip Matte, që u mundova thash ndoshta është i bukur e kështu, por nuk ja vlen fare. Okej, tani është thar fare, do ta hedhim. Kam buskuqen e farmasi, kjo është numri 21, shumë i pigmentuar në fakt, kjo shumë e bukur, thjesht nuk i përdor shpesh. Tani vjen problemi me këto, kam këto dy të avonit, që më pëlqen shumë të them të drejtën, në paketim dhe i kam përdorur shumë për foto, për ju që se dini unë kam bërë shumë foto produktesh, dhe... Por janë koti farë, janë tip lip balm me shkëlqim, nuk i interesojnë askujt dhe duhen hedhur. Por janë shumë të bukura, nuk e di nëse do më duhet t'ia falë dokujt që merret me fotografi. Dhe jap. Kam këtë liquid highlighterin të Maybelline, është highlighteri që një nga highlighterat që kam përdorur për të gjitha make-upet ku më keni parë duke glow blue, domethënë nga gjitha anët. Dhe kjo këtu i Wet n Wild që ju kam treguar. Këto të dy janë shumë të bukur me iridescent look, domethënë. Që do t'i mbaj. Kam këtu një highlighter, ky është highlighteri i parë liquid, edhe ke parasysh kur i ruan produktet se nuk do që do të mbarojnë? Ja, arrinë e këtë pikë dhe pastaj thua pse s'të kam përdorur. Kështu që ky është produkti që duhet ta kisha përdorur më shumë, do mundem ta përdor ose e di çfarë, do ta largoj këtë produktin dhe do t'ja jap ndoshta dikujt që mund ta përdorë, sepse un kam kaq shumë produkte sa nuk më del koha ta përdor edhe pse më pëlqen shumë ai produkt. Ky është një produkt tjetër nga Colourpop, Supernova Shock Shadow. Ky është Firecracker dhe pse doja të merr një ngjyrë tjetër, kur doja të porositja pa jo ishte sold out momentin që po porositja unë. Shumë e bukur, por unë pothuajse se përdor fare. Kështu që di çfarë ose do ta mbaj sa të bëj ndoshta një koleksionim i Colourpopit a diçka e tillë dhe pastaj do ta heq. Okej. Okay. Kam në këto dy lip matte longwear lip color të Sephora's, janë dy ngjyra që i kam përdorur për cut crease edhe për eye makeup, sepse janë kaq crazy sa nuk kam mundësi t'i vë fare. Në kamër po del pak më e hapur se ç'është, është pak më errët në real life. Dhe kjo tjetra që është komplet e hapur dhe këtë kam përdorur për cut crease kur kam bërë make-upin e Saturnit për The Planet Inspired Makeup. Kam buskuqen e Maybelline, që s'më pëlqen fare që ka këtë ngjitsin që i kam mbetur, ngjyra Siren in Scarlet, më keni parë që e kam vendosur shpesh, mjaft ngjyra bukur e kuqe e ndezur. Kam buskuqen tim të preferuar What's Your Sign, i Kathleen Lights, produktet e Kathleen Lights me Colourpop janë të preferuarat e mia të gjitha, por më duket se ky nuk është më në shitje. Shikoni, është ngjyra kafe e vetme që më shkon dhe më pëlqen shumë. Kombinimi i kësaj me lapsin e Flormar dhe me këtë labirin e Wet n Wild është amazing, super. Kam buskuqin tjetër të Avon, kjo është Red Supreme, një kuqe e errët, matë, më pëlqen shumë. Zakonisht kur vë të kuqe ky është. Por, dhe buskuqi Flormar që më dhuruan tek Expo City, në numrin 14, Ruby Brown, dhe kjo shumë e bukur. Mua më pëlqen shumë këto të kuqet në kafe. Tjetër, kam këtu një të Puro Bio, është një ngjyrë shumë ndryshe nga ato që keni parë deri tani. Sipara kam shumë buskuqe, po i ngjan këtij të Flormarit që kam. Thjesht ka këtë shkëlqim metalik, shumë i bukur grungy. Mjaft e bukur, paketimi më pëlqen fakt ngjan i rënd edhe pse është i vogël kështu. Kam këtë buskuqen e Bella Oggit numri 02 që e kam pas përdorur shumë në make-upet të mia përpara në fillim të kanalit, është kjo ngjyra këtu, po nuk zgjat shumë në buzë, kështu që s'e kam përdorur shumë. Kam këtë glow stickun, në fakt kjo është një blush i Avonit në formë kremoze, në fillim e kam pas përdorur shumë e bukur, nuk është kaq e ndezur sa në kamerë. Është shumë i lezetshëm për t'u përhapur me gishta kur nuk vendosim foundation, po unë nuk më del koha ta përdor, kështu që këtë do ta dhuroj. Kam edhe këtë mini little black dress, është një roll-on. Do ta mbaj se mendoj që dua të bëj një video për parfumet e Avonit, meqë ma keni pas kërkuar. Kështu që do ta mbaj deri atëherë, po e lë këtu tek make-upi dhe do ta heq pastaj se nuk e përdor më. Ky është një produkt i Debra Milanos që ma kanë dhuruar. Është një blush shumë i bukur, ua kam treguar, e kam përdor disa herë, ka këtë ngjyrën shumë të lezetshme. Ka pas një sponge, po unë e kam hequr. Shumë i bukur edhe pse se përdor shpesh, se s'më del rradha,
Por më pëlqen shumë këm. Okej, okay. E liruan vend faktu të kjo, është qyrë. Më të vendosin ta produktet të tjera. Tani, për të kaluar këtu lartë, sigur pas ka pak shu këtu. Këtu mrapa kam këtë qesën e Glossier, që më pëlqen shumë, dhe askush nuk i hedh këtë qeset e Glossier, kështu që ka dhe këtë këtu. Kam futur këtu disa produkte, dhe në të drejten që janë në produktet më të vjetra që kam, kështu që s'po i tregoj. Kam pas menduar një video, do bëj një make-up duke përdorur make-upet produktet më të vjetra që kam, kështu që nëse e bëndi kusht tjetër para meje, ka qenë ideja im. Okej, okay. Këtu tani kam një qerë me produkte, këtu është labeli Bizantrizë që zakonisht nuk është në këtë mbajtje, po kur në rast halli do me thënë, Rona e ka bërë, kështu që është labeli i vetëm që me bëndërman mua, e kam vende këtë stikerin këtu. Kam këtë minin e Huda Beauty-t, kjo është një gjyra trendsetter. Dhe u shkëputa, se më deshte postoja foto në Instagram. Po i bëj një swatch. Është kjo kafja këtu. Shumë e bukur. Tani, të tjerët i keni parë, gmet stick nga Fenty Beauty, këto testerat e vegjel që i përdora të videoja, i keni parë të gjithë. Nëse se keni parë videon që bëj një full face me testera, do t'ju lë linkun këtu më duket, apo këtu se me mund tani. Kam këtë liquid eyeshadow të Essence, nga gjërat më të bukura që kam, dhe kam patur që në fillime të make-upit tim, kështu që ishte diçka shumë e veçantë për koleksionin që kisha atëherë. Edhe është kjo liquid shadow, komplet metalike si të shikoni, me një refleks të papar, shumë që e bukur. Kam këtë tjetrën nga Essence, kjo është një loose glitter, nuk e kam përdorur shumë se është pak e rrezikshme, se është e gjitha loose glitter si të shikoni, me këtë refleksin blu. E kam përdorur në disa luke dhe e kam përdorur të kur kam bërë të make-upin me re, shumë e bukur. Këto të tjera, si që thash, janë pjesë e videos që i keni parë. Kam këtë buskuqin e Pat McGrath. Luxury, është një mini. Ja t'ju bëj një swatch. Këto. Shkojni sa e bukur, ngjyra është plot krejt full. Shumë e bukur. Ky është edhe blushi kremos që më pëlqen kaq shumë, që është një tester dhe po zgjat aq shumë sa nuk mendoj që do më duhet të blej full size-in. Ky është dhe blushi tjetër kremos i Glossier, këto janë shumë të bukura, dhe Cloud Paints, kam ngjyrën bim. E kam përdorur në shumë video, kështu që e keni parë. Maskaran e Milk Makeup, këtë maskaran e Monsieur Big të Lancome. Dhe këtu, këtu kam disa nga produkte që përdor më shpesh i lë këtu, kam The Blush të Belg, është i ri në koleksionin tim, kështu që po e provoj kur më bje rasti. Blush i im një nga të preferuarat, Mono Rouge, që kam patur që fillimet e kanalit, është kjo ngjyra shumë e bukur, e keni në tutorialet e para e kam përdorur, i Rival de Young. Highlighterin tim të Pixi, të cilin e kam përdorur shumë si që shikoni. Kjo ka rënë në tokë dhe u thye këtu, por nuk u thye këtu, dhe këtu e ripresova, ndërsa kjo po përdoret. Shumë e bukur, e keni parë dhe këtu shumë. Tani, unë këtu kam edhe paletat, vendos këtu paletat që më pëlqejnë më shumë, dhe që po i përdor më shumë ose që dua t'i përdor. Këtu kam tre të Colourpop-it. Më në të gjithë janë Colourpop-it se arrova. Këtu kam dhe Zodiac, që është kjo paleta këtu. Këtu, ta bëjmë pak më të bukur nësa këtë, janë pak më largë. Okej. Them të drejten, kjo është një mbajtëse që e kam pas blerë qëkur, ka shumë nga këto në treguna, mas marrë tak AliExpress, ka disa ndarje, për tani po shoh. Unë kam të tjera nga këtoj, duke i vendosur këtu, asë nuk i kam parë fare, ua, më pas kam blej la, silver, do me thënë, hajde gjë ju vënd tani këtyre, dhe këto blun, shumë e bukur, okej, nëjse, morë më shumë punë për mua. Gjitën. Na! Pa, ja dollëm miqë. Kjo është paleta e parë që kam blerë tek Colourpop. Kjo është The Femme Rosa Carucci me Colourpop She Palette. Dhe është kjo dashuria këtu. Si që shikoni, ka ngjyra shumë të bukura. Unë mundëm mos të prek pjesën metalike dhe po mundëm të apërdor anash, po kjo është ngjyra ime preferuar. Dhe është një paletë shumë e bukur që e kam përdorur aq shumë, po
janë shumë të pigmentuara dhe sa nuk kam arritur të prek asnjë nga the pens. Më shumë kam përdorur këto matet, sepse si që thash, në fillimet e mia mbaroja të kisha ngjyra të rozë, sepse më shkojnë shumë, më bëjnë kontrast me sytë. Kjo është një nga paletat më të dashura. Ka qenë limited edition, është kthyer disa herë, nuk e di tani a është akoma në website. Colourpop ka hequr shumë nga paletat dhe shumë nga paletat e mia janë limited edition, kështu që çdo thotë që si bleni dot më, po mua më pëlqen shumë. The Zodiac është paleta ime e preferuar, shumë ke mundësi të bësh shumë luke me shumë gjëra të ndryshme. Sado që The Capricorn është një zezë me xhiza që unë nuk e vë asnjëherë, por ngjyrat e mia të preferuara janë The Gemini për binjakët, The Leo që janë të dyja duochrome shumë të bukura, The Pisces shumë e bukur. Ka dhe një pasqyrë. Love it. Bashkëpunimi me Kathleen Light, siç thash. Kjo është Good Sport, të cilën nuk e pata bler direkt kur doli, e kam bler një vit më vonë dhe është një nga blerjet më të mira që mund të bëni. Nuk e di a ka Colourpop, më duket se nuk është më në shitje dhe nuk e kuptoj pse njerëzit nuk e vlerësojnë këtë paletën, po ndoshta nga që shohin këto ngjyrat e errta. Ngjyra Licious, e kam folur shumë për këtë paletën, por ngjyra EBB dhe Licious janë dy nga ngjyrat më të pigmentuara, më reflektive që un kam dhe që kam parë ndonjëherë live të paktën. Kështu që kjo është një super paletë Good Sport, por nuk e bleni dot më, kështu që pa e mbyll, po e qep. Kjo është paleta ime The Misunderstood, të cilën e kam blerë vetëm për arsye nostalgjie, sepse nuk kisha asnjë arsye tjetër. Ka këtë paketimin shumë të bukur, edhe brenda kutia është shumë e bukur, prandaj nuk e hedh dot. Dhe është kjo paleta këtu, më keni parë, kam përdorur për Halloween, sepse është e vetmja paletë që ka një të bardhë, nuk kam bardhë të tjerë matë përveç se këtu. Është edhe a shadoja që përdora tek luku sot që kisha që më patë pak për para. Ngjyra Diablo, gjithashtu një shile shumë ngjashëm me formulën e kësaj, se po flasë më shumë se duhet. Ngjyra shumë të bukura, po ka matë janë vetëm këto të treja, kjo këtu dhe kjo këtu, të gjitha tjerat janë xixa, janë pak të errta dhe unë s'para vendos make-up-e shumë të errta, por për raste të veçanta prej lukesh kështu, është shumë e bukur, domethënë pozicion këtu. Dhe është e frymëzuar nga të këqinjt e filmave Disney. Kjo është paleta Chasing Rainbows, një nga paletat që unë zë kisha bler ndonjëherë, po shumë e bukur. Ka ardhur dhuratë kur ishte një herë një ofertë, blej $50 te Colourpop dhe të vinte dhuratë, dhe unë isha këtu me vrap. Dhe është kjo këtu. Ka ngjyra shumë të bukura, edhe pse nuk i përdor shumë, por ngjyra këtu Blurred Lines është një duochrome gold. Të shikoni, shumë e bukur. Këtë dinë se shikohet. Po si që thash, mirë është që të bëj një video me këto. Kjo Not Playing është një gjashtë me atë Super Shock Shadow. Kjo Lucid ka duochrome efekt si që shikoni, shumë e bukur. Këto kafet janë aq të pigmentuara, edhe këto rozet shumë të bukura. Love it, edhe nuk ja kam hequr as kësaj këtë mangën, edhe e mbaj se më vjen keq, domethënë se është holografike. Ndoj që mbarua me të gjitha gjërat që... Jo, kemi dhe dy paletat këtu të tjera. Kam patur edhe një palet të tret, por e dhurova, se s'po e përdorja fare. Kjo është paleta It's My Pleasure, e para që kam bler, dhe është kjo këtu e keni parë shumë, sepse është e thër përdorur, dhe është një nga bestsellerat e Colourpopit, dhe e para mos nga bofsha që kanë dhirë me nënt... Jo, nuk është e para me nënt ngjyra, po e para tip monokromatika. Shumë e bukur, e përdor këto dy matet, ngjyrë si pastel, kjo më shumë pastel, shumë e bukur. Sleeper, keni parasysh kjo ngjyra gold shumë e bukur, dhe kjo i ngjan asaj Super Shock Shadow që u thash, kjo roza me shift me xixa. Dhe paleta ime e parë blue, për cilën isha shumë e lumtur dhe momentin e parë që ka dalë kam thënë unë do ta blej, por më tepër që quhet Blue Moon, si lunar eclipse. Dhe është kjo këtu, ka dhe këtë Billie Jean, një kam thënë jam fan se Michael Jackson, Fine China, më thënë shumë të bukur. Kjo është një duochrome me shift në blue, nëse e shikoni, shumë e bukur, ka dhe pasqyrën, më ka shërbyrë në shumë me kafe, para se të merja dhe faletën tjetër blue gigante që dojo atërgoj tani me njëherë.
Kjo video po dele gjatë, po vetë doni. Tu kam një portofol të Avoni, e kam pasmar këtë, është Bosch. Kam këtë portofolin tjetër, kjo është holografik shumë i bukur. Tu mbaj zakonisht produkte dhe soft far kam këtu. Kam këtu këtë tu e ledës, që po dua ta përfundoj dhe më duhet ta nxjerr dhe ta përfundoj. Unë jasë i bëj produktet, sepse dua t'ju heqë edhe pikën e fundit të produkti që kanë brenda.